nuk si, në... Vendi duhet të shkoj në zgjedit të parakoshme dhe Edi Rama duhet të kërkoj falje publike për kryimin në një parlamenti që po që Europën. Me këte situatë që shkryu në parlamentin e Shqipërisë, bëj zgjedit treja, i heqi dhe të pleshtë e tjerë si puna ime, por të dalë poblet dhe të thotë, unë e bëra këte gabim, është për gjësie ime, kam bëj një parlament që po, po, po që ditë Europën, dhe të shkoj vëndi në zgjedit të parakoshme. Absolutisht. Kjo është deklarata e bujshme në legisit ish deputetit të majt dy vjet pas bashkjeverisjes pësë lësëi. Legisi rëfeu ekskluzivisht për emisionin e yllir akipit të pa ekspozuarit pra paskenat e koalicioneve qeverisëse, shkatrimin e partisë socialiste dhe arsyet e largimit të ti nga skena politike për të përkushtuar punës i fermer. Komunikova pas taj me ramen, a e më thaj e deputetit sigur, të unë i thasht falenderoj shumë, vazhdo ma ta që ke marrë edhe i në pyllë atje vazhdova punën. Si pas legisit, bashkë kjeverisja PSLSI nuk është frydë dënëse, kjo nga mënyra si andar institucionet mes partive. Bashkëpunimi PSLSI, e gufton, nuk, nuk është shumë frydë dënës në mënyrën se si është konceptuar kjë bashkëpunim, në mënyrën se si është ndar të orte e pushtetit. është e gabuar, është absolutisht e gabuar. Se? Nuk mundet që të ndash institucionet partive si politike principata. si principata. Êshtë e jeshtë dhe gënisht ka borë. Sa i takon listave të kandidatve në zgjedet e vitit 2013, pra, ishtë deputeti pësës ka konfirmuar dhjithi. se Rama nuk ka pyëtur askënd. Unë isha i befasuar nga mënyra se si edhe Rama po për dhe kandidaturat. Unë rria gjithë ditë me kandidatët dhe i shikoja kush ishin. Përveç, në natyrish, përveç njithi njithi se qarë dhe, i, i, i njithja me mishë Rama. Po, po, që se i njithja dhe dhe i thashtë të dojen gurë në qafën të ndëzëtrië.